Gjuheti në shtëpinë e shtetit, nga Frokçupi. Kjo ka ndodhur. Ka nisur gjuhetia në shtëpinë e shtetit. Nuk po ndodh apokalipsi. Zyrtarët që vristin nga kulla e shtetit, tani po gjuhen në për labirinte aty brenda. Spak, si një gjuhetar nate, po shtrin duart në përskutat e errta. Ej, ti, dil këtej! Deri tje, Krimi ishte nxjerrë në rrugë dhe mbaj si një tabel emulacioni që dëshmonte sa suksese kishte arritur shteti. Ose ishin varur krimet e rrugës si dëshmi në mure për të treguar si e ka dënuar shteti Krimin. Të fundit që u dënuan me vdekje, varje nga presidenti Republikës në vitin 1992, ishin 2-3 vrasës në fier, dhe që atë dit, shteti brohuriti se e zhduku Krimin e vrasjes. Deri më sot, shteti na tregonte me gisht vetëm Krimin e tjetrit, duke na detyruar të mendojmë se shtëpia e shtetit është e pastër, por atje jashtë ku rron populli, atje kërkojeni Krimin. Tani, gjuhetia hyri në shtëpi. Ja, kjo ka ndodhur. Drejtësia e re e ka nisur punën me gjuhetin kundër vjedhjes së pasurisë publike. Janë arrestuar kryetarët e dy qeverive lokale. Janë arrestuar 9 anëtarë të ekipeve të tenderimit të Ministrinë e Brendshme. Një zyrtar i lartë politik është arrestuar me akuzën e pengimit të zgjedhjeve të 30 qershorit. Është pallur fillimi i gjykimit në SPAK, 27 korrik, për tragjedinë e Kërtecit. Është caktuar non grata nga qeveria amerikane, ish presidenti dhe ish kryeministri Berisha për korrupsion dhe minim të demokracisë. Këto ishin kafshët e para që u gjuajtën në shtëpinë e shtetit. Egërësirat të tjera po dyndën nga strofka. Është hera e parë që një shtet, Shqipëria, po zhvillon hapjen e gjyqit të shtetit në këtë epokë. Pas Nürnbergut, pas gjykatës speciale të Jugosllavisë dhe pas gjyqit Maxi Trial të Giovanni Falcones. Çfarë po ndodh me shtëpinë tonë? Po zgjohemi që të jetojmë me të shkuarën. Gjatë 3 dekadave, shtëpia jonë shtet ka psuar amnezi. Se ka ndodhur gjëja, bash aty ka shkrir Vesa. Në amnezi nuk ka jetë. Askush nuk tha ndal, çfarë ndodhi deri tash? Tazëm, çfarë ndodhi me pasurinë e piramidave? Disa vran veten, të tjerë vran të tjerë, disa u zhdukën dhe vetëm shteti mbeti i pasur. Askush nuk mban mend a kishte pasjetuar deri ditën e parë të demokracisë. Apo ku ishin fabrikat? Apo ku ishin vreshtat? A ku ishin minierat? U rënua drejtësia. Askush nuk kishte cilin pyeste. Kush kishte punë me drejtësinë e kishte vendin në rrugë, te Krimi. U bë luftë e shtetit kundër popullit ku humbën 3.000 vet dhe 2 miliard dollar. Po kush e mban mend? U shfaqën filma si vjedhte 800.000 euro në kryetari i qeverisë në sy të gjithëve. Por askush nuk mbajti mend. Tipi që vodhi me video u bë më i madh, kryetar shteti. I mban mend njëri edhe këta? E dyta, po ndodh përplasja mbi kokat tona. Shtetet e Bashkuara janë përplasur me kafshët brenda shtëpisë sonë. Po të mos e kishte goditur Amerika ish kryeministrin Berisha, sa për ne shtëpia këtë tutshëm, ish kryeministri do të kishte zhdukur gjithë fermën. Sa për ne të shtëpisë, do të na kishte vënë rresht ilirmeta në buzë të detit e do të na krekose. U hodha drejt, ha? U hodha drejt. Drejt u hodhe Flori. Do t'i kishte thritur gjithë mileti. Kafshët e korruptuara po gjurmojnë çdo qoshe si mund të dalin prej kontrollit të Amerikës. Rreziku që këta të na kthehen përsëri është paranesh aktual. Këta kanë pasurinë e grumbulluar prej 3 dekadash, kanë armët, kanë luftëtarët, të gjitha të duhurat për të shpëtuar edhe një herë tjetër. Nëse kësaj herë shpëton kafsha e plagosur në gjuhëti, atëherë populli do të hidhet në rrugë të Krimi, ndërsa shtëpia do të jetë atyre dhe e pastër siç ishte deri tje. Sot për sot, lufta bëhet mbi kokat tona, mes Shteteve të Bashkuara dhe kafshëve të shtëpisë. E treta, po ndryshon struktura e Krimit. Nga një gjuhetar në pyllin e popullit, Krimi po struket në shtëpi. Krimi i rrugës nuk është dominanti. Ata janë thuajse të zhveshur nga pasuria e madhe. Pasuria e madhe ndodhet brenda shtëpisë. Gjuhetia në shtëpinë e shtetit e kthen drejtimin për nga struktura tjetër. Konfiskohen instrumentet e krimit në dorë të bosve ose familjeve. Arrihet identifikimi, mundësohet gjurmimi në çdo frymë. Konfiskohet përfundimisht produkti i veprës kriminale. Fuqizohen gjykatat brenda në shtëpinë e shtetit. Merren në mbrojtje dëshmitarët dhe viktimat. Kthehen viktimat e bosve të shtetit për në duart e drejtësisë dhe në familjet e tyre. Në shtëpinë e shtetit tonë ka katakombe me viktima. Jemi shteti me më shumë vrasje shtetërore në këto 3 dekada. Elefantët që kanë gjuetur deri më tani, kafshët njerëzore që nga kulla e shtetit, me siguri kanë qenë aq të dhunshëm së pari në gjuetinë e kafshëve jo njerëzore.